Për shumë ndryshe nga ndeshjet e mbashkëve, sot i humbi në Shkodër, e merituar fitoria e Vlasnisë. Mendoj me edhe çfarë u pa dhe çfarë u dha në fushë, mendoj që Vaznia meritoi fitore. Ndoshta edhe ne jam bën pak më të lehtë. U dini që Vaznia sot do ishte agresive sepse duke parë edhe ndryshimet e stolit për njerë, mendoj që të ishin në një marsh tjetër, si që pa që e vërtetuan, por ne gabuam, kemi gabuar pa fund sot. Mendoj që ne si fushës tonë që ajdoj gëgja, menduam që ju mdoj të 2-1-shi, po mendoshim që mund të barazoshim, në një moment mirë tonin të ditëm një përsëri. Ashtë kjo që është. Është të objektivi i Europë për Erzemi? Erzeni s'ka pas asë një moment pakën me goja ime apo goja lojtarëve që pretendon Europën. Europa Erzeni të është në vjetesën Superligë. Vazhdimësia. Tashi ekipi fitues nuk gjykohet, por mos harrojmë që është një vazhdim që ka përbërje lojtarët më cilësorë të kampionatit shqiptar. Mendoj që Vaznia është shef për larg, shef për titull kampion, kurse ne jemi për mbietesë. Ndeshja rradhës për Erzemin. Ne s'na lejon më gabime, ne që rradhës do bëjmë çështën mundur, t'japim qetësinë të ndryshojmë ato gjëra që nuk shkuan sot. Edhe dalim me rezultate pozitive të shi, sepse kampionati sa vjen në vëshirësot, neshe sa vjen edhe vjen finishin. Suksesor. Lutem, faleminderit, sukses.